Edhe që të investime, më ka desht, mi thonë vetës, pa që majtë, pa ku pa të me shku atje, pa të me shku për atë dyje, edhe mi marë parët me veti, me vetës së një merë, për që thash atër, të rru në pak. Po ajë se rroga që të me dhosë, për e falë që atë parë, o që majtë. Shka thë di shka se më ndërës një va mirë? Ja, ko gjozë, thash. Ja, ja, falë, falë! Ja, fyti mu ka grithë, e ku pa foli, pa foli, Vot grith na fija, po ne po ta fjallin për këta se ty kur asni cenë s'ko me ta kërkuhe. Ja, ja, Gjemajl, ja, edhe ja, në tori t'bën mi dhe në rogë, që? Ja, në tori mi dhe në rogë, që ti pa te, atë që shumë qumë, që farë gjendje, së di më qumë si plumë.